policisë së vendit i ka shërbim më shumë të popullatës pjesës veriore. Siç po shihet, do më thonë, policia vendit ka dhe thëtë edhe një kod gjatë cila duhet të jetë prezent në këto treva këto, për shkak se situata është e qitë, mirë po pa dyshim që është e tensionume, për shkak se grupe terroriste të cilat kanë kry një akt terrorist dhe kanë marrë jetë një pjestarit e policis, ato janë të pesmatuara dhe natyrisht që do të provojnë që të kryjnë ndoshta edhe një akt tjetër. Ka do të ishte rrugës, do të ishte mirë që policia do të të ketë kontrola sistematike. Aktualisht janë policia, po shumë aktualisht janë janë policia të Kosovës, jashtëzakonisht do me thonë të përgatitën mirë dhe në nivelin më të lartë të detyrës, po patrullojnë këtë pjesë do me thonë që kanë qenë të kaluar problematike dhe po shihet se do të thotë pas këtyre mujve që policia speciale Kosovës ka qenë prezente këtu, ka ndryshu gjithçka në favorin e zbatimit lëshmëris, këthimit të jetës të normalitetet të qytetarëve, pavarësisht kësaj traume që ka ndodhë të të ditën e djelë. Unë mendoj që situata do të shkoj drejt përmjësimit. Sa duhet për të këthyre normaliteti në atë zonë? Po kjo në varet varsisht dhe prej dinamikave të cilat shkojnë të nivellit qëndruar. Besej që policia edhe ashtu qysh përshihet do të të qëndran mirë me qytetarët e rëndëm, nuk ka problematika mes qytetarëve të rëndëm dhe pjestarëve të policisë Kosovës, mirë po grupe terroriste besej që duhet bindën edhe një kohë që fuqia shtetit dhe fuqia ligjit Republikës Kosovës do të tjetë aja që do t'i godas pam shershëm do të të me grosht të hekët dhe besej që ata do t'jenë cilë do dërzohën në raport me fuqinë e shtetit të Kosovës. Disa ose u dërzuan, disa u vran, disa hekën. Dhe kjo ikja u komentua me pas në pamet që u shfaqen nga AP-ja, por që u proklamua se u morën nga qeveria Kosovës. Një grup i madh, rreth 30 veta, shihet qarqë në radh po ikin, po ecin në fakt për të kaluar diku tjetër, për të shkuar diku tjetër. Dhe kjo pastaj ka ngritur dilema nëse është dashur policia Kosovës që ti eliminon.